Ç'kemi shqipe, për mos humbur asnjë postim, like dhe subscribe kanalit. Faleminderit. Ça të pi Denisa, oke? Valla, Denisën e ka lënë tanë natën pa gjumë masoni, du bë zhurmë. Na po qemi edhe smur. Ej! I kanë dhe, të rregullojmë tani. A, mër plako, kur të martoheni do ta merrni vesh ça do të thotë. Merresh me kalamaj, o plako. Halli i madh që ky halli. Jo po kam borxh, jo po kam më kërkojnë, jo po. Hall është m'u marrë me kalamaj. Jemi këtë zhurmë. Vetë më na tregon se ti hap gjithë vendin. Jo, jo. Ba e mirë atë telefon. Shumë mirë është telefoni, po. Alo, ne, më na ça veshët shumë. Ah, sa na bone, mër masonër. Ah, si ja rëpë, ba. Shtër, fli gjumë. Po fli gjumë, se na lodhe kaptinën në shok. Po ça ke më plako, e tu flejt më. Po fli më gjumë. Fli mos qesh. Po ça të bëmë, dhe fli mër gjumë shok. Mos qesh më. Pse qesh? Më plako, aty flet gjumë më. Pash zotin fli më dhe se na ke lodhë më, na, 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 na shkatrove jetën më, ça je tu bo më. Fli mër gjumë se na lodhe kaptinën më shumë. Fli mër gjumë se është orar drejt, jo plako. Do me lozë shoku, a kupton ti ça halli ky, halli plako, ça halli kam unë, ça halli ke ti. Prita vem kapelë. A tu flet apo? A? A tu flet më shumë? Ve çuçin, jo, jo, ve çuçin, ve çuçin. Dhe tash të flesh gjumë, është orari i gjumit, nuk është orar me bo ti llaka llaka, plako. Do të me flet gjumë. Ara çuna, i the mirë. Jepi me pi në i gjë, ka harë, ka pi krejta. A tu flet, a tu flet, se tu, tu bo shumë mizerje djalë. Fli mër gjumë aty se na çmende. Ah, shia rëfte, Allah. Ah, zoti i madh, Allah. Po ça stresi. Ky është stresi më i madh që mund të ketë njeriu, Allah. Ça do më vlla, ça me të bo më shok, ça me të bo më vlla, ça me të bo më shok, ça me të bo ty më plak. Prit më vlla, ta nxjerrim nga karroca, a do me dalë më? Hajde pra, di, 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 ço. Ço, ova. Na, vlla, do me ulë shtu, ulu shtu, a do me nejtë tu. Ku dush, që të lejmë, nuk e kena problem. Prit një sekund. E po tani këtu jo, atje jo, tani ça me të bo unë ty? Një sekund, një sekund. Një sekund, valla. Se na tu marrë me ty, më valla, ora sekund, këtë punë ke ti, plak. Kera edhe punë tjera, nëse do merr në 24 orë me ty. Tani, ve kukullat unë, shiko kukullat aty, kokomelon, edhe, më na ça veshët si shumë. Ça u bërë? Da do kozi, po çfarë fëmija im, si mos se si keni rrit ju fëmijët e ndonjëherë? Normal se edhe Denisa ka gjithë natën tu u marrë me këtë. A këtë gjynaf edhe Denisa. Sa smur. Le pa gjumë, shok. Ça dreqin është kjo zhurmë, valla?